Si të bëjmë kakao në aparatin tonë kaq fantastik. Hedhim masat e duhura te xhezvja me lugën e vet. Te pjesa e brendshme thotë maksimumi dhe deri aty ne e mbushim me qumësht. Këtu përdor programin e avashtë ose me ngrohje të avashtë që të bëhet kremoze. Ja ku mbaroi zierja. Është për ju që dëshironi një zierje më të shpejtë, mund të përdorni butonin e parë. Kakao është gati dhe e përkryer. Sigurisht unë e kisha me qumësht lope bio dhe ka dhe ajkën nëpër të. Për ju që thoni jo po e ngjit apo ku di unë, shikoni pak si ka mbetur në fund xhezvja e inoxit. Dhe e servira te filxhani fantastik që ne e kemi dhe në dyqan. Me këtë super dizajnin e bukur, materialin e inoxit gjeni për vetëm 30.000 lekë të vjetra, posta në rrethe 3.000 lekë, në Tiranë 2.000 lekë të vjetra. Ju mirëpres.